Prej më shumë se e dy dekada është rruga e lagjes së kishës në krutje të Lushnjës është në gjendje të degraduar, pas një vëmendje nga pushteti vendor, fshati vuan edhe nga mungesa e investimeve të tjera, si ato për mbetjet urbane apo pastrimin e kanaleve kulluese. Këto faktor kanë ndikuar që të rinjtë largohen masivisht nga zona. Rrugo a ish kryesoria, kje është e pashtruar. Kjo rrugë nuk ka par asë një ndryshim. Se është vendor fare, s'kemi një kosh për të hedhë plerat, na nxirin syt në shkonjat. Këtu ka 20 vjetë që nuk vjet dorë, rezik në mbyten fmit e vejgjil që janë nga 3 dhe nga 4 vjeqë, nuk i lem dalin nga pragu shpis. Me të urinat jemi pa kosha, pa gjerë. Pagojmë pastrim, gjelbrim, ndëqim. Kër ne s'kemi asë një nga këto lojë, janë ndëqime dhe i këtu eshë. Nuk kam me, ndëga neve. S'ka me, i gënë gjithë ja shtetit. Gjusë ma në burë, gjusë ma ja shtetit, plejtë ke gjithë tu. Pak dhe i bejnë cëpë rrugë, qa bejnë i këshu. Ndonë se kanë përsëritur kërkesën për investime, banorët thonë se kjo kur nuk kanë ndodhur dhe premtimet e bëra gjatë fushatave elektorale janë harruar shpejt. As nuk duan da din fare, i pagvojmë të gjitha taksat që duan shtetit dhe vinë deri këtu, sa marin votën dhe kërcasin e ikin. As nuk duan da din fare, se ka, se s'ka rrugë. Por nuk vetë do njërë fare, thonë mirë, mirë, po, bënë premtimet, po darin poshë. Pagujnë gjelbërimin, e pagujnë teratë. A i drita, mu s'ka, dy drita ti për para, s'ka. Kujti thush, s'ke kujti thua. Edhe pse krutja është pjesë e projektit të 100 fshatrave turistik, ka e sharuar të rësisht nga institucionet.